Edhe pse mali Sharru shpall park nacional vazhdon që të jetë për plot me deponi. Drejturi i parkut Ibrahim Dehari thot se ato janë pjesë e mos menaxhimit të mbeturinave nga 7 komuna që përfshin këtë pjesë, ndërsa shton se 2 janë komuna që nuk kanë organizim të mbledhjes së mbeturinave në malin Sharr, edhe ato komuna e Tetovës edhe Bogovinës. Disa fshatra në Sharr brenda parkut që gravitojnë, ato janë 27 fshatra të gjithë brenda parkut kombëtar. Në disa nga ato fshatra nuk bëhet grumbullimi i rregullt i mbeturinave nga komunat përkatëse. Në Sharr gravitojnë apo janë pjesë përbërëse e Sharrit 7 komunat nga Jugonovca deri në Mavrov. Vetëm komuna e Tearcës e ka rregulluar këtë çështje që bën grumbullimin të gjitha fshatrat që i takojnë komunës Tearcës. Komunat tjera nuk bëjnë grumbullimin e rregullt për disa fshatra. Veçanti mund të ceket komunet e Tovës dhe komuna e Bogovinës, të cilat kanë fshatra brenda parkut kombëtar, cilat fshatra nuk bëhet grumbullimi i rregullt i mbeturinave nga organet komunale. Dehari shton se është në komunikim me kryetarët e komunave për këtë hall të Kahmoçë. E kryetari i Tetovës Bilal Kasami këtë e sheh si problem që është dashur të zgjidhë pushteti qendror. Dështimi i pushtetit qendror mundohen ta përsjellin përgjegjësinë dhe pushteti lokal. E dini që në Ministrinë e Ekologjisë, në Ministrinë e Ambientit ka patur një projekt që është dashur të pastroj gjitha deponitë e malit Sharr, që fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Nuk ka nevojë të shkoni në gjitha diku mbi 40 deponi në gjithë pjesën e malit Sharr që është dashur të pastrohen. Shkoni në kodër të diellit, mbi vikën shtëpisa dhe do ta shihni se sa është pastruar ajo deponi. Aty fatkeqësisht, domethënë, vetëm me disa kamion me tokë që është marrë nga pjesë të tjera është mbuluar ajo deponi dhe shihet edhe me si të, domethënë, mund ta shohësh se ajo deponi nuk është pastruar. Dhe vetëm duhet të parashtrojnë një pyetje në Ministrinë e Ambientit Jetësor, sa ka qenë tenderi për pastrimin e deponive në Malin Sharr, edhe vetëm në shembullin e kodrës së diellit do ta shihni sa janë pastruar ato apo jo. Tenderi për pastrimin e deponive në Malin Sharr në bazë të prokurimeve publike ka qenë rreth 12.400.000 denar. Tenderi në korrik të vitit 2022 e ka fituar kompania Urban Plan Construction nga Tetova. Nga ana tjetër është fakt se as komuna e Tetovës dhe as ajo e Bogovinës nuk i mbledhin mbeturinat në fshatrat malore, ngjërsa në Lumenj dhe Humnera vazhdojnë hidhen mbetje, qoftë edhe nga banorët ose nga bashkësitë lokale të fshatrave.